Nesër në gazetën Kosova, sot mund të lexoni: skandaloze, si dhe pse po i abuzon kryeparlamentari Kadri Veseli fondet publike duke bërë spotet që janë për efekt elektoral. Sa po i kushtojnë buxhetit të Kosovës turet të qeveritarëve aktual në për komuna. Skandaloze, si po planifikojnë deputetët me shumë fonde për paga dhe me ditje për veten e tyre. Kur do të vetdije sot populli për të ndëshkuar me vot klasën e korruptuar të politikanëve? Pse ngritën pak kallëzime penale ndaj gjyqtarëve të korruptuar që drejtsinë e shesin dhe marrin mito? A janë të sigurta për të konsumuar produktet ushqimore që vijnë nga importi? Nesër dhe shtojca tek me të reja të fundit nga bota e teknologjisë informative. Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot.